Ermal Ngucaj nga Lepenicës e Lenicës, baba i një djali 2 vjeç, rezulton i zhdukur prej mbrëmjes së të hënës. Ai është larguar nga banesa për të pritur prindërit që vinin nga Italia, por nuk ka shkuar në port. Mami do vij. Ditën e hënë nisemi, e të martën do dhemi në Vlorë. Do vish do të namarësh? Po, do vij unë. Atë ditë nuk foli djali. E na dojgje një diçka neve. Telefonatën e fundit e ka kryer me të shoqen, se cile si ka thënë se ka ngatruar rrugën. Më pas, telefoni ka rezultuar i fikur. I ati të regon për pjekje që ka bërë për gjetur të birin. Dhe një deri më dark, pasaj i ka vajta në Vlorë, se mos isha tjetë e shtëpjes. Ditën e mërkurë, pasaj erën fëmija nga Vlora, erën dhe qupat e i vëndrije. Në kota atje, duhet pyes atë një që punon atje, me zë janë ato kamerat atje. Makina e Ermalit më sa mua është të kthesa që vete për në mabrovë. Ushtroj makinë, neve makina ishe rregullt, robat e tia brënda. Babai Ermal Ngucaj ka dyshimet e forta se të birin e kanë rrëmbyer dhe më pas autorët kanë parkuar makinën në Mavror për të fshehur gjurmët. Unë dyshoj të këtë që e kanë rrëmbyer djalin. E kanë gënyer, e kanë gjerë makinën, e kanë gjerë nga makina, e kanë gënyer edhe mund ta kenë dëmtuar djalin. Unë duhet gjendë djalin. Duhet djalin të kërkoj shteti, do me thënë, që në Vlorë edhe lartë njëra, edhe njëra në logora, që të putët shteti me imësi shumë të madhe, se mund të jetë dëmtuar djali, e nuk e di se ku sot. E kanë rëmbyer dhe kanë marrë makinë, e kanë shpur atje, do me thënë që të heqin ato, të heqin gjurmët. Me lot në sy, nëna apelon për gjetjen e të birit dhe për pos policis, ajo i bën thirrje dhe miqve të Ermalit, duke ngritur dyshime se mund ta kenë rëmbyer për mes mashtrimit. U dua djalin nga shokët e ti të liqë, që e kanë ngrën djalin tim në këpades. Djalin ma kanë marrë pengë ose e kanë plagosu. Presëm shikojmë nga porta për djalin e vetëm. Më ka vdekë dhe një djali dhe është kuj dyte që më largonit dhe dua djali se zbën më shpi. Si do që t'jetë. Nuk mundem ta përbaloj do. 40 vjeçari Ermal Nguca ishte i papunë dhe kishte dal nga burgu një vit më parë pasi kishte kryer dënimin me 7 muaj burg për përplasje fizike. Bëhet fjalë për konfliktin e ndodhur në guroren e Selenicës në vitin 2018, ko kur Nguca i punon të roje në biznesin e Yulli Salës. Aso kohë ishte konfliktuar për guroren me Paulo Durmishajn nga fshati Koti i Vlorës. Familjarët thanë se sherri për guroren ishte mbyllur, sa ka që burime nga policia, po hetojnë edhe në pistë tjetër, atë të konfliktit për një sasi kanabisi që ka humbur në zonë. Dyshohet se së fundmi, 40 vjeçari Ermal Ngucaj ishte përfshirë në këtë aktivitet kriminal.